Të dashur qytetarë, sot po luftojmë për demokracinë në vendin tonë. Çdo ditë dalin në pa fakte, prova dhe dëshmi të akteve të Ramës e Doshit dhe bandave të pushtetit për të vjedhur zgjedhjet. Në videon që do të ndjekim tani, të gjithë do të shihni dhe do të dëgjoni se si prokurori para zgjedhjeve thotë se nuk ishte asnjë provë në makinën e banditëve të Elbasanit. Nga kthyrja e automjetit tip Mercedes model ML pa targa, i gjetur në vendngjarje, grupi hetimor nuk ka konstatuar sendre të kundralikshme apo të dyshuara se mund të përdoreshin për shitblerje të votës. Nuk janë gjetur materiale zgjedhore. Edhe këmë thoshin që kënë makinë, jo listë e kështu nuk kam masë gjanë makinë. Qëfar kishin makinë? Qëfar ju gjeti policia? Vetëm postra që kemi marrë ke mbyllja fushatës e diramës. Por në baza asaj që ndodhi dje në Elbasan, unë jam më shumë se kur krenar për ju! Ndërsa pas zgjedhjeve, i njëjti prokuror deklaron të kundërtën. Ai thot se policia gjeti para dhe karta identiteti në makinë. Ta ndjekim. Nga përpunimi e njërë të dashnu dhe katë gjumë të filosofike dhe janë marë katë të akonë sërrit në kampion biologi. Nga kjyra të mjetit me letë patare ka në gjithë, një protokoll për në cilë gjithë në shindjeta të mjetit të emë shtetës Eduard Kresa, një pasaport e shtetit Donald Zama, një kartonet atë të zdero, një kartonet të 200 lekshe, një shpagome në një rëses, një blok në emë shtetit me të thamë, në cilë një shumë në shindore ema dhe i të shtetat dhe tre tregu dhe cilin shkruar e formular ka pranaxi, një gjumë një përgjëzes, një kapelje një përgjëzes në mishkin në antitas. Edhe të kutë gjitha shkruar janë tërmë dhe izodinime të kriminalistike, për gjumë dhe... Ja pra, se si po mbrohet masakra elektorale Rama Doshi. Kjo që sa po patë, është vetëm maja e icebergut. Të gjithë shqiptarët janë të vetëdijshëm se si kanë vepruar Rama Doshi dhe banditët e pushtetit për të vjedhur e për të blerë rezultatin e zgjedhjeve. Të tjera fakte e të dhëna do të publikohen në ditët në vijim. Një gjë është e sigurt. Ne do të luftojmë me gjithë fuqinë dhe me besimin që qytetarët na dhanë këto zgjedhje në mënyrë që të rrëzojmë regjimin Rama Doshi. Faleminderit.